Mirëmëngjes edhe njëherë. Mirë se erdhët në program në ditën e sotme për këtë ditë ente. Data është 22 korrik 2021. Ja u rikujtoj këto se mbase mund ta keni harruar. Jeni në mes të sezonit turistik, në mes të verës, shumica prej jush jeni me pushime ose jeni duke menduar dhe për pak ditë do shkoni me pushime. Dhe ne jemi këtu për t'ju dhënë këshillat e nevojshme që do ju duhet. Siç e thash pak më përpara, shumë nëna të reja me fëmijë të vegjël, me bebe ose pak më të rritur, do të shkojnë me pushime. Ka nga ata të cilët shkojnë për herë të parë me pushime në plazh, ka nga ata të cilët shkojnë për të disatën herë. Megjithatë, sot fokusi do e kemi tek ata të cilët shkojnë për herë të parë në plazh me fëmijët e tyre. Kam Angela Panxhin sot në studio, mirëmëngjes, mirëse erdhe, por nuk e kam vetëm. Kam edhe Laurën. Mirëmëngjes, Laura. Mirëmëngjes. Si jeti? Mirë. E pak dorën. Madam. Laura është vajza. Po. Një ndër fëmijët e tu. Ndër fëmijët e mi. Edhe Laurën e kemi marrë në program ditën e sotme për qep, për të na dhënë pak hare, për të na dhënë një çik pozitivitet programit edhe energji pozitive, por përveç kësaj do ta pyesim pastaj një dy gjëra. Të vogla shkon në plazh ti? Po. Lyhesh me krem? Do të thonë lyhesh ti apo të lyhen mami? Këtë ditë lyhem vetë me krem. Sa vjeç je ti? Jam 6. 6 vjeç, mashallah. Po tani je kështu parashkollor ti. Mos do shkosh në shkollë ti tjetër? Po. Në klasë të parë? Po. Bravo. Të pëlqen deti, besoj. Po. Të pëlqen më shumë të notosh apo të rish në diell? Nuk kam qef të notoj. Kush s'ka qef të notoj? Të gjithë kanë qef të notoj. Mund ose më saktë, kur duhet fëmia të vizitoj plazhin? Kur ka qenë, sa vjeç ka qenë Laura që ti e ke quar në plazh? Ka qenë 3-4 muajshe, kur ka qenë për herë të parë ekspozuar në plazh. Një fëmijë mund të shkojë në çfarë do lloj moshe, madje edhe sa po ka lindur, nëse ekspozohet në mënyrën e duhur, në kujdesin e duhur nga prindi. A di pse të pyes, se ndodh ndonjëherë për shkakun që prindrit privohen nga pushimet për shkak të fëmijëve, thotë kanë bebe në vogël, nuk shkojnë për pushime tani se nuk duron vapën e këto gjërat e tjera. Ajo është themelore, momentin që ke fëmijë nuk mund të jesh 100% i pavarur për të shijuar plazhin, por gjithsesi krijon kujtime me fëmijën në plazh. Jo, mi patjetër. Është më mirë ta shijosh pak se sa mos e shijosh fare për shkak të plazhit. Jo, tu jam dakord me ty. Jam shumë dakord me ty. Laura, të pëlqen më shumë deti jon apo deti Adriatik? Kë deti atje. Adriatiku. Mirë bën. Po i mirë me thënë të drejtën. Çfarë kur ke shkuar për herë të parë me Laura, ndua të di. Po. Çfarë kishe parasysh? Kisha parasysh kohën e udhëtimit fillimisht. Që do të thotë? Është mirë që të udhëtohet mundësisht herët në mëngjes, pa filluar ende temperaturat e larta. E larta, pa hyrë akoma. Duhet evituar piku ose natën sapo ka perënduar dielli. Është më mirë që të udhëtohet me fëmijën sepse është më e lehtë duke evituar temperaturat e larta dhe ndryshimin ekstremitetet që mund të përjetoj gjatë rrugës, derisa mbërrim në destinacion. Tani, ka prindër që udhtojnë edhe jashtë, edhe kjo pastaj është varet nga orari avionit, për shembull, ose autobuzi, ose kondicioneri, ose temperaturat që janë në avion. Ka shumë element për bërë, dhe më thotë të cilët të dikojnë. Në një rast të tilë, dhëtë kemë gjithmonë me vete diçka ekstra për të veshur, sepse temperaturat në rast të tila janë me ekstrem, në krahasim me temperaturën e ambientit që është jashtë. E kuptoj. Po të flihet, a? Je për gjumësh? Apo është mëngjesherët? Si mendon? Zgjohesh në mëngjesherët? Po. Nuk e ke problem zimin herët? Po pse ajo imja ka problem zimin herët apo i kanë ngjarë papit? E sigurt, domethënë. Zgjohesh, nuk e ke problem Laura, apo jo? Mirë, zgjohet motra im dhe pastaj. Ashtu, po të zgjon ajo motra ty. Të zgjon ajo, apo do të zgjohesh e veti? Si thua, të bëni qikë zhurëm? Nuk më bënë. Nuk të bënë, e ke gjanë motrën, no? Pa. Po mirë. Se është e bukur, unë gjithmonë kam menduar që fëmijët janë gjelos për njëri tjetërin. Ekziston në një farë forme, po din ta metabolizoj me kalimin e kohës pastaj. Okay, se krijojnë edhe një lloj marrëdhënie, dashurie ndaj motrës ose vllajit. Fëmia i vogël sa është? 9 muaj. 9 muaj, tani.
Çfarë do marrësh ti? Ti nuk e qenë akoma në plazh, ishte në plazh? Jo, ende. Unë jo, Laura po, Laura po, ti jo. Unë ende. Bashkë me djalin, mos gabofsh, po, po. Vogël jo akoma. Çfarë do kesh në çantën tënde kur ti të shkosh në plazh? Atëherë, gjëja parë që un do bëj do krijoj një listë, sepse duke qenë nën me fëmijë mund të harrosh shumë gjëra. Do bëj një listë, do t'i shkruaj në listë gjërat të cilat janë bazike dhe elementare për t'u marrë me vete. Ka prindur që mund të shpërgulin dhe shpinë për të vajtur disa ditë në plazh, por gjëja e parë që un do bëja si prind do merrja me vete ilaçet e temperaturës. Nëse më ndodh që kam ndonjë problem në plazh, se fëmijët mund të smuren, mund të hasin edhe viroze të ekspozuar, qoftë edhe nga ndryshimi i temperaturës i mëngjesit edhe i darkës në plazh ose era. Atje, ilaçet e temperaturës do ishin të para që unë do t'i mbaja në çfarëdo lloj udhëtimi dhe jo vetëm gjatë ekspozimit në plazh. Gjëja tjetër, ujë me vete, sa më shumë fëmia duhet të hidratohet. Dhe nëse ne mund të mbasim sensin e kohës duke u argëtuar, është më mirë edhe kur vë edhe alarmin, timer për shembull, për të kujtuar, për t'i dhënë ujë fëmijës pak edhe shpesh. Por gjithashtu edhe për pjesën e aplikimit të kremit ndaj diellit. Okej. Okay. Gjë që është themelore. Ky është kapitull më vete. Ky është kapitull më vete. Ky është kapitull më vete sepse do shkojmë aty. Po për rrobat. Atëherë për rrobat për fëmijë të vegjël, të porcelindor ose fëmijë që janë nën 1 vjeç, është mirë që ketë një bluzë të bardhë, mundësisht në ditët e para, ta mbaj veshur, qoftë edhe kur futet në ujë, sepse duhet përdorur kombinimi disa mënyrave, disa metodave për mbrojtjen e fëmijës ndaj diellit, sepse fëmia është shumë më i pambrojtur se sa një i rritur ndaj ekspozimit në diell. Duhet bërë praktikisht njësoj siç e bëjnë fëmijët rusë, ata e dinë, janë të ndërgjegjshëm, janë shumë të bardhë, kanë lëkur me ngjyrë shumë të hapur. Çfarë bëjnë rusët? I veshin fëmijët me mëng të gjata, rroba të bardha në javën e parë të ekspozimit në plazh. Kapelja nuk duhet larguar në mënyrë absolute, sidomos nëse fëmia vazhdon të qëndrojnë në plazh pas orës 9:30 para dite. A mund të krijoj vap në kokën e fëmijës këtë gjë? Mund të krijoj, por neve do ta mbajmë hidratimin jo vetëm së brendshmi duke ujtuar vetes për t'i dhënë ujë fëmijës për të pirë, por edhe së jashtëmi në lëkur. Fëmia e ndjen shumë shpejt vapën, djersitjen, që do thot neve lëkurën duhet ta lagim shumë shpesh edhe nëse fëmia është duke lozur në rër për shembull, atëherë një peshqir për shembull që është i lagur paraprakisht, edhe nëse e kemi ruajtur në termos aq më mirë që jep atë ndjesinë e freskisë, lagim lëkurën e fëmijës her pas here. Si thua do të ketë termos me vete? Është një tjetër. Do të keni edhe atëherë i bie që të gjenë edhe plazhin e dur të lënë. Patjetër, njerëzit duhet të jenë gjithashtu edhe të ndërgjeshëm që kanë të drejtat e tyre, plazhi është pron publike, nuk është pron private. Pavarësisht se shfrytëzohet nga një biznes. Të gjë. Është debat tjetër kjo, se thuaja qeverisë, ne anëse. Është e drejta. E drejta, jo, e drejta është e unë apo s'na jep njëri këto të drejta. Shikom, destinacioni që duhet të zgjedh një prind kur ka një bebe të vogël. Po. Si duhet të jetë? Duhet të jetë mal, duhet të jetë plazh, duhet të jetë plazh me rër, duhet të jetë plazh me burr, duhet të jetë buzë detit, duhet të jetë larg detit. Si duhet të jetë? Është sa më mirë është pranë detit në mënyrë që të bëhet edhe ajo shëtitja që neve kemi tradicionalisht ndjekur, ajo shëtitja e mëngjesit për të thithur nga deti jodin për shembull, nëse je përqendruar në një vend për shembull pranë plazhit është më mirë sepse ti ke më të lehtë që të dalësh me shëtitje me fëmijën herët në mëngjes, duke ekspozuar herët fare në mëngjes për të thithur jodin. Tani ajo varet nga rrethana ose varet nga mundësitë e çdo kujt pastaj se ku mund ta ketë të përqendruar. Nëse është në një plazh me rër, por gjithashtu edhe në plazh që është me gur, do të kemi parasysh që fëmia do të ketë një pal shapka. Plastike, të cilat mbledhin edhe pjesën e thëmbrës nga mbrapa. Janë ato, janë si këpucë. Po, janë si këpucë plastike. Me ato fëmija mund të futet në ujë ose mund të hecë ose mund të lozë edhe vetë, nëse është një vjeç që ka filluar të hecë, për shembull. Eksakt. Më the, mund të futet në ujë. Më thuaj kur mund të futet në ujë? Atëherë kur fillon që të ngrohet pak temperatura, por jo që është nxehtë, është ideale ora 9:30 kur fëmija mund të futet në ujë.
her pas here, duke parë nëse e pëlqen ujin, se ka fëmijë që mund mos e pëlqejnë. Okay, ka një lloj reagimi të fëmijëve ndaj barit dhe ndaj ujit. Gjë që edhe darërës sigurisht, duke menduar nëse un po bëj diçka, është një farë forme në mënyrë instinktive, duke menduar nëse un po bëj gjën e dur, duke prekur këtë gjë apo jo. Por në momentin që fëmijës si pëlqen pastaj. Se standardi normalisht. Të dalin nga ty. Nga çfarë do të kemi më shumë kujdes kur shkojmë me fëmijët tan në tani po e zgjeroj edhe pjesën e moshës. Domethënë Laurën, mosha e Laurës apo moshë tjetër. Nga vendet të cilat janë të mbipopulluara, edhe të cilat janë të ndotura. Nga aty duhet kemi shumë kujdes. Çdo kush duhet të marrë me vete ndotjet që lë nga brapa, pasi ato normalisht i bëjnë dëm jo vetëm ambientit, por edhe çdo kush që futet në ujë pastaj. Në gjuhë popullore, njerëz, lidhni plerat tuaja. Secili i merr me vete, edhe nëse s'ka kosh aty. Domethënë, më kuptoni, nuk është se lihen aty. Janë fëmijët tek e fundit, ata që janë dhe që i gëzohen më shumë detit, për shembull, ose ujit, edhe janë ata që ekspozohen dhe ndaj ndotjes, kështu që kjo është një gjë shumë themelore. Ndaj ekspozimit në det, ti nuk e bën vetëm momentalisht atë, po ajo lë pasojë ndër vite. Është shumë e vërtetë. Për vetë ty që do shkosh prapë aty në të njëjtin plazh. Patjetër, është shumë e vërtetë, se nuk është se do shkoni më natë vonë dhe hajt pas po pyet njëri, edhe kjo është shumë e gabuar në fakt. Tani, ndalemi pak tek një kapitull shumë i rëndësishëm që është mbrojtja nga dielli. Mbrojtja nga dielli. Në rastin konkret. Më thuaj pak, ku ti edhe sigurisht je edhe më ekspert. Patjetër. Tani më thuaj, kremrat të cilat duhet të kemi ndryshojnë me moshën, ndryshojnë për fëmijët, bebet i kanë ndryshe kremrat, mosha e Laurës i kanë ndryshe. Mosha e Laurës. Si është? Atëherë, bebat duhet kenë krema për lëkur e cila është shumë sensitive, që do thot nga kompania e cila i ka prodhuar, duhet kenë ato elementet të cilat janë të pranueshme për lëkurën e një bebeje, që do thot mbrojtja do të jetë shumë e lartë edhe janë elementet të tjera të cilat nuk përfshihen në formulimet për bebe, janë shumë më të thjeshta dhe shumë më bazike dhe gjithmonë janë njëkohësisht edhe ushqyese për lëkurën e bebit, e cila është ekspozuar ndaj elementeve të natyrës si ujë me krip, rëra, era, dielli dhe pëson ato ndryshimet që do të pësoj edhe lëkura e një personi të rritur, por që janë më të dukshme për shembull një irritim që ndodh tek bebi. Këto lloj elementesh merren parasysh nga kompanitë të cilat prodhojnë kremra specifike për bebat, për fëmijët e vegjël. Për fëmijët, ndërsa për moshën e Laurës, për shembull, juniors, krijohet duke qenë që janë në një moshë ku mund të aplikojnë edhe vetë, sigurisht që marketohen edhe nga pjesa e për shembull element në kuti që ti pëlqej mosha e tyre, por që edhe janë të lehtësisht të aplikueshme në lëkurë nga vet fëmia. Për shembull për një bebe, një krem shumë mund të jetë shumë konsistent, por është nëna ajo që do ta aplikoj këtë gjë. Edhe shtresa duhet jetë shumë herë më e trash se sa për një fëmijë që është rritur dhe ka nivelet e melaninës shumë më të larta se sa një bebe. Okej. Periodiciteti i lyerjes me krem te fëmijët, sa i rëndësishëm? Në varësi të mbrojtjes që ka kremi, ka tani SPF-ja është SPF-ja duhet të jetë 50 minimumi. Atëherë çfarë do thot mbrojtja SPF-ja 50 do thotë që të mbron 50 herë nëse nuk do kishe aplikuar krem për shembull. Është mirë edhe kjo njësoj si pjesa e hidratimit që të rikujtoj me alarm për shembull ose me timer në telefon, sepse edhe mund të humbasim sensin e kohës. Edhe në ditë kur mund të duken si të errta, për shembull që ka re ose fryn errët dhe të duken të freskëta, ato janë edhe më të rrezikshme sepse ne ulim atë gjendjen alerte, ulim vigjilencën ndaj mbrojtjes ndaj diellit. E kuptoj. Por gjithsesi duhet të jetë mbrojtja nga dielli është kombinimi i disa metodave. Tek fëmijët përveç tham pjesën e kapeles, është mirë që kapelja të ketë atë pjesën nga mbrapa, ka një pjesë që mbron edhe qafën, se mund mbrojë kokën, por është pjesa e qafës që vazhdon të jetë e mbi ekspozuar faktikisht, sepse fëmia lozë edhe kjo pjesë është pjesa më e ekspozuar ndaj diellit. Tham bluzën e bardhë që është mirë për javën e parë të ekspozimit, pastaj duke parë, duke bërë nëna, por në fillim është shumë e rekomandueshme që të aplikohet kjo. Qëndrimi në hije, pastaj mbas orës 10:30, është shkencërisht kjo 10:30 deri në 5 mbasdite, fëmia duhet të qëndrojë në hije. E kuptoj. Duhet të rrinë patjetër në hije, të mos ekspozohet. Jo vetëm, por. Jo, okay, sigurisht. Laura, je djegur ndonjëherë në det ti? Do bën nga dielli? Të ka djegur lëkura ndonjëherë? Ja. Ke mamin ekspertë biokosmetike, po udo që ti, do bëdhon, nuk e di, realisht, po në ndo. Jam digër një qikë. Një qikë fare, po. E qatë bëri mami?
Isha vetëm me nënë të dy. Ka që me nënë? Me nënë. Po, nëna e sigur nëna të ka vënë kos. Apo jo? Apo se mbanë, po? E sigur, kos të ka vënë. E sigur të kë pjesë. Po? Kos i është gjë e parë që në vjenë në mëndje, si shqiptarë. E di, jo, nuk e një sakot të gjësë, se realisht ndodhë, po varësishë mund të imi pritë shumë të dhënë, të predispozuar, ndodhë që fëmija të digjet. Po, e kjo ndodhë sidomos nëse ka vazhduar të mbrohet, pa varësi sa herë është lyer me krem, nëse vazhdon fëmija të ekspozohet në orën 1-2, aty 3% e rezervë të djelit në atë orë nuk mund t'i filtroj asë një loj kremi, kështu që po 3% atëherë është njësoj si në orën 11 ekspozim pa mbrojtje, kështu që mund të ndodhe që fëmija mund të pësoj djegjet vogla. Ja në audojqë? Atëherë në kosi është mi parë. Kosi është domate, feta domate është i vendosim aty, mente të shtypura në energjiku, ndryshe, për të kryuar edhe ndjesin e freskis, por që gjithashtu kanë edhe vler tjetër për shumë për evitimin e pickimit nga i mushkonjave, gjë që është edhe një problem tjetër me fëmijët në këtë loj sezoni. E kam në listë. E kam në listë, realisht, pra, këto, do më thonë, domatja, kosi, kastraveci, kam poshtipit, aloe vera. Aloe vera është... është pëtimtari. Nuk doja ta përmëndje se përmëndin pëthuaj se në shdo episod, se se ka përdorime të shumë ta, në fakt. është universale, aloe, që pëse më sta përdorim. Dalim të pikëskimit e mushkonjave tani. Si të shpëtojnë fëmijët nga mushkonja? Atëherë në... Motër në andimo, se është halë. Edhe vetë shkenca është në pikpytje, pëse disa persona i pickojnë më shumë se të tjerë. E kanë gjakun e ëmbël, për tonë. Atëherë, ka edhe locionet të cilat ti aplikon paraprakisht për të evituar pickimin, edhe gjithashtu ka kremat të cilat përveç se mbrojtjes së diellit ofrojnë edhe atë lloj arome e cila është e pakëndshme ndaj insekteve ose mushkojnë dhe i largon ato. Por në rast të shtëpisë, në kushte shtëpie pastaj, atëherë elemente të tillë si borziloku edhe mente, lavanda për shembull, janë element të tillë që bëjnë që një insekt të mos i pëlqejë aromën, quhen repellent ndryshe. Dhe e aplikojnë pran jastëkut, ose e aplikojnë edhe në trupin e fëmijës të tretur me pak vaj. Vaj esencial, për shumull lavandullet a lyim? Po, me vaj esencial lavande, mente është kryesore dhe borziloku. Edhe borziloku. Dhe më dhe nëse të marim një vaj esencial me vete, një nga këtë vaj? Një vaj esencial, e rekomendojme shumë menten, sepse duke pasur pasysh që i ekspozuar në djelë, vazhdojnë të qëndroja e ndjesia e nxehtësis në trup, një kosisht ka një efekt të dyfisht, përveç e largimit të mushkonjave, atër ka dhe jep njësin e freskis së saj. Gjithashtu edhe kremrat mund t'i vendosim, si shtam, ose në termus, ose në frigorifer, ku edhe në mbas dite, edhe post plajji, mund t'i aplikojmë fëmijës, ose dhe të rriturit në lëkur, duke kryuar ndjesin e freskis, por edhe duke ruajtur lëkurën më shumë, duke nga ndaj ekspozimit, për shumë, që ka pësuar në det. Sa minuta du t'a ekspozojmë bebin në ditë? Atëherë, fillimisht 10-15 minuta, në ditën e parë. Në ditën e parë. Duke e shtuar pastaj në ditët e tjera, me 5 ose 10 minuta më shumë. Jemi duke folur gjithmonë për orarin para orës 10 e gjysë. Po, për para orës 9 e gjysë 10 është më e mirë. Më e mirë, po gjithë e si, po themi para orës 10 e gjysë. Para orës 10 e gjysë. Një tolerancë. Është tolerancë. 15 minuta. 15 minuta për një bebe të vogël flasim, për fëmijë që janë 2-3 vjeqë, pastaj është pak më gjatë, edhe gjysëmore. Hajde me nga gjoja, ta së është halë më vete. Për më tepër, pastaj kur mund të ekspozohet edhe në pishina, jo vetëm në plajsh, aty duhet kemi kujdes ekstra, sepse si përfaqja e pishinës, për shumë, bën një reflektim të rezervë të djelët edhe më shumë se sa si përfaqja e rërës në plajsh, që do thot do një mbrojtje ekstra ose kujdes ekstra, të qoftë dhe të ndaj hidratimit me ujë, por edhe të aplikimit të kremit. Edhe është mundësisht të tjetë një krem i cili nuk largohet nga ujë, që të jetë rezistent ndaj ujë, do jetë edhe më mirë, sepse ne mund të humbasim sensin e kohës, që ndrojmë më gjallë se aji 15 minutë që themi, që është në mëndje në mënyrë në fillestar ideale, por që pastaj neglizhohet ose kalohet. Dua një këshillë nga ti që s'ka të bëjmë me fëmijët, do më thonë, ka të bëjmë edhe me fëmijët, po ka të bëjmë edhe me ne të rriturit. Vajtëm në plajsh, u ekspozuam në djelë, Unë zim, pa. Si ta ruajmë atë të nëzirin, se nga bje direkt? E ruajmë së brëndshmi, e ruajmë dhe së jashtmi. Së brëndshmi është... Me ushqime? Po, me ushqime të cilat kanë përmbajtjet lartë beta-karoten, si që janë karotat. Nëse do shtrydhim shdo dit nga i lëngë karote, për shumë gjatë ditve që ne kemi marrë një abronzatur të këndshme, do kemi më shumë tendencën për ta ruajtur më gjatë këtë
këtë lloj ngjyre në trup, konsumimi i domateve për shembull, i specit të kuq, domthonë ushqimet të cilat kanë përmbajtjen e tyre beta-karotenit, e kuptoj. Dhe se jashtëmi, lëkura do në mënyrë të natyrshme do ketë tendencën që të fillojë të ripet. E po, pi, të bie. Për ta shtyrë sa më gjatë këtë proces, në kohë duhet patjetër pas çdo dushi të hidratohet lëkura direkt me një krem ose një vaj hidratues. Hidratues, vetëm kaq. Hidratuesi pas çdo lloj pas çdo dushi. Pas çdo dushi. Pas çdo dushi. Mos ta bëjmë atë të lëkurës së shalqiut, që na thonin lihuni me lëkurë shalqiut se do ju rri. Nuk e di nëse e di apo s'e di kjo. Nuk e di. Jo se më kujtuam nga që kishim shalqit për drek edhe prandaj. Pra, këto janë sekretet për të mbajtur një abrozatur të mirë. Shalqiri mund të konsumohet duke qenë që ka nivele të larta të ujit. Po, jo, ajo është për hidratim, është shumë e rëndësishme. Edhe diçka tjetër doja të thoja, kur jemi në rërë dhe fëmia bezdiset nga rëra, mund të marrim pak nisë shtem me vete për të lyer sipër, qoftë sipër kremit fëmijën, dhe rëra ka nuk gjitet aq shumë. E kuptoj. Laura. Pa. Të pëlqeu këtu? Jo. Çik se mërzitshme si gjë. Për ty. Të pëlqeu apo jo? Pa. Në studio. Ku do vesh për pushime ti? Në det apo në mal? Në det edhe në gjinër. Edhe në gjinar, në det edhe në gjinar. Po, mire ka se gjinar edhe është si... Mire, është të dy... Klim malore. Po, si klim malore. Po, ku knaqesh më shumë ti, në mal apo në det? Ha? Në mal apo në det ke më qef? Që knaqesh më shumë ti? Më kam qef në det. Vetëm në det, ha? Në pishina do më shumë. Në pishina, shkote ekosi. Bët nami, ka që ditë të thajmë, falimderit shumë që ishe sot program. Edhe për këshilla që na dhe, toke. Toke, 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 fort, fort, fort. Mirë, me sigurisht Angelën dhe me Laurën mbyllim programin për ditën e sotme. Faleminderit që na keni ndjekur. Do shihemi sërish nesër në orën 7 të mëngjesit në ABC në mëngjesit, vetëm në ABC. Ditë mbar gjithëve.